200 miliard lekë është dëmi ekonomik në buxhetin e shtetit për vitin që lam pas. Shifra është konfirmuar nga drejtuesi i kontrollit të lartë të shtetit, Arben Shehu, në raportin para deputetëve të Komisionit të Ekonomisë. Nga auditimet e kryera për gjatë vitit 2022, janë konstatuar 1 miliard e 508 milion e 739.000 lekë dëm ekonomik, nga cilët 52% në fushën e të ardhurave dhe pjesa tjetër në shpenzime. Në të ardhurat tatimore dhe doganore në vlerën totale 107 miliard e 488 milion e 177 mil lek, nga të cilat 98.6% i përket aktivitetit tatimor dhe pjesa tjetër ati doganor. Pavarësisht gjetjeve, ajo që shkaktoi pikpyetje te ky raportim ishte numri i ulët i padive penale për shkeljet e zbuluara. Nërsa kemi gjithë këtë rritje të efekteve negative në të ardhura, shohim se KLSH-ja ka paraqit gjatë vitit 2022 pranë organit të prokurisë 4 kallëzime dhe indicie penale. Pra kemi një zbritje shumë të madhe nga numri 14 që ishte në vitin 2021. Si spjegohet kjo gjë? Pjesa e komunikimeve, pra zyrtare, shkresore, të mbështetura në akte dhe e këtë e theme bindje me prova konkrete, janë dhe materialet ku konstatohen shkelje të ndryshme të ligjit penal nga zyrtar të ndryshëm. Gjatë raportimit, kryetari i KLSH-s Arben Shehu shtoi se në auditim kanë marrë pjesë 177 institucione qendrore si ministri dhe shoqëria aksionere që kanë konstatuar shkelje të shumta që kanë sjellë dëmin ekonomik dhe ndikime negative në administrimin e të ardhurave dhe shpenzimeve.